shpëtojnë mrekullisht nga vdekje çiftit moshuarve kasaj në fshatin Gorrit nga Kylcyra. Mbrëmjen e smartës së shembur çatia e banesës përdhese ku jetojnë të vetëm, bashkëshortë Tomor e bukurie kasaj. Fati ka qenë me ta pasi e ka ndjerë shembje në momentin kur intensiteti i rreshjeve të shiut ishte i madh dhe se shenjën e parë dha muri anësor i banesës ku u trondit. Shtëpi shumë të vjetër, jam bërë shumë kohë për para, që në 30 jetër. Ishe pikonin, që bine jashtë bine brenda. Ishe duke fjetur kura? Ishe duke fjetur, u hapë muri, edhe ndihem shpet, dolë më jashtë. Shpëtuam? Shpëtuam, na ka një morë zoti. Të ngelur në qelë të hapur e kanë parë të udhës të srehojnë dhe kasodhja e baktis, duke e përshtatur si mjedis strehimi, ndërkohë që të imtat i kanë dubuar. Ku po flem në kasollet, nxorëm baktit për jashta edhe po flem neve. Arronet me një krevat të flem dy vetane në susta, në atë shpam brint. Plackën të tere kanë gjerë për jashta në shqit, në mëshirë të zotit. Dëmi është i madh dhe për ta është i pallogarishëm sepse nuk kanë asnjë mundësi financiare për të rehabilituar gjendjen, e jo më të flitet për të rikuperuar mungesën e orendive. Burre grua apelojnë tek çdo kush që ka mundësi të ndihmojë qoftë edhe me një ndihmë jo vetëm financiare, por edhe materiale, pasi e kanë të pamundur të jetojnë në kushtet e tanishme. Shi është, ftot është. Edhe kafshë që shkafsh nuk rikshu. Ju lutemi, mendoni, vini dorë zemër, të ndihmoni se kush është e fati se ku po jetoj unë. Të ardhura s'kemi. S'kemi natë jam baj. Kemi ngelun mes shiu, tja bje shi, që bje jashtë, bje brenda, porrojnë në plasmas. Po deshim, i lutemi u bëjmë thirrje të tërë kush do, me sa të ketë mundësit, në ndihmoj. Deri tani askush nga bashkia e Kylcyrës nuk ka ardhur për të parë gjendjen e banesës së Tomorrit, por Report TV informoi prefektin e ri të qarkut të Gjirokastrës Astrid Aliaj për situatën e krijuar, çka premtoi dhe për zgjidhjen e kësaj problematike. Por çdo kush mund të kontribuojë sa të pak për këtë të moshuar, qoftë edhe me një ndihmë, jo vetëm financiare.